sigurisht jam më në brëndësi të historive ku lajmet shpeshherë modifikohen, keq përdoren apo ndryshohen. Dhe shpeshherë ne figura publike, unë i pari, këtu jam në cilësinë e dëshmitarit, mund të them që shpeshherë edhe mua më kanë bërë pjesë të lajmeve aspak vërteta, lajmet të cilat kanë hyrë deri dhe në familjen time dhe kanë dhënë për publiku një informacion që nuk është aspak i vërtet, e kanë dëmtuar familjen time deri diku, pra kanë dëmtuar të afërmit e mi, kanë shqetësuar të afërmit e mi. Sa do doja që të vinte një ditë që media të jetë e vërtet, të jetë e saktë, të jetë me fakte, siç duhet të jetë një media e mirë, e rregullt, e pastër dhe me lajme të mira.